Në regull, a ju ka ndodhur që të jeni duke mbajtur dy këmisha dhe të mos dini këtë zgjidhni? Dhe gjithashtu ju merr shumë kohë për të zgjedhur dhe një vend ku ju të shkoni. Por pavarësisht këtyre problemeve, sado e çuditshme mund të duket, un kam disa gjegjeza të përgatitura për ju sot, të cilat do ju ndihmojnë që të bëni zgjedhjet tuaja më shpejt. A jeni gati pra? Le të fillojmë. Numër 1. Këmbgulja. Një detektiv hyri në një restoran dhe vuri re një debat midis një kamariere dhe një klienti. Kamarierja thotë që burri kishte porositur borxolla viçi dhe që tani ai refuzonte ta paguante. Burri sa kaq e mohoi që kishte porositur borxolla. Dhe nga që donte të kursente para, erdhi para një ore thjesht për të pirë një kafe. Kamarierja ndërkohë po i impononte burrin të paguante për atë mishin që ai kishte porositur. Detektivi i tha kamarierës: "Ti e di shumë mirë që burri nuk mund të porosiste mish. Në qoftë se nuk e përfundon këtë debat tani, do të më duhet ju shoqëroj te komisariati i policisë." Pyetja është se si e kuptoi detektivi që kamariera donte ta mashtronte klientin dhe prandaj ngulte këmbë. 10 sekonda fillojnë tani. Përgjigja. Në fakt, ju duhet të jeni më i vëmendshëm ndaj detajeve, sa do të vogla mund të jenë ato. Ora e varur në mur tregon orën 6:01. Kurse shenja e varur në mur, thoshte që mund të porosisni gjëra të nxehta deri në orën 3 të mbasdites. Nëse burri erdhi para një ore, ai ka ardhur tepër vonë për të porositur diçka të nxehtë, si puna e borxhollës. Numri 2. Zgjedhja e vështirë. Tomi ishte një udhëtar dhe bënte shumë ecje në këmbë. Ati i duhej që të shkonte tek fshati i fundit që ai kishte lënë pa vizituar. Dhe gjatë udhës së tij, ai vuri re dy rrugë të vogla dhe nuk dinte se këtë zgjidhte. Dhe si gjithmonë, vetëm njëra nga ato të çon tek fshati ku Tomi donte që të shkonte. Por, fatmirësisht, ai pa dy burra diku aty afër. Por problemi ishte që njëri prej tyre vetëm gënjente, kurse tjetri thoshte vetëm të vërtetën. Dhe Tomi nuk e dinte se kush ishte kush. Dhe si kur të mos mjaftonte, ato nuk ishin dhe miqësar dhe pranuan t'i përgjigjeshin vetëm një pyetje. Çfarë pyetje du t'i bëj Tomi atyre? Keni 10 sekonda për t'a gjetur. Përgjigja. E vetmja mënyrë që Tomi të gjinte rrugën e dur, është që ai duhet t'i pyeste ato. Nëse unë pyes burrin ngjitur me ty se cila rrugë të çon në fshat, si do të ishte përgjigja e tij? Gënjeshtari do të tregonte rrugën e gabuar, kurse burri që thoshte të vërtetën, gjithashtu do ta çonte Tomi në drejtimin e gabuar. Në këtë mënyrë, Tomi ti duhej thjesht që të zgjidhte rrugën tjetër. Numri 3. Karamelet e fshehura. Janë 4 kupa të kthyra përmbysë në një tavolinë. Mbrapa se cilës ku, ka dhe një shënim ku thuhet se sa karamele ka në secilën nga ato. Tabelat tregojnë 5 ose 6, 7 ose 8, 6 ose 7, 7 ose 5. Por vetëm njëra nga ato është e saktë. Pyetja është se sa karamele ka në secilën prej tyre? A mund ta gjeni ju këtë në 10 sekonda? Përgjigja. Duke qenë se vetëm një nga ato është e saktë, numrat e saktë mund të paraqiten nga dy herë, sepse përndryshe do të ishin më shumë se një tabelë saktë. Kjo do të thotë që kanë nga 8 karamele në secilën kup. Numri 4. Paratë e vjedhura. Një çift i vjetër në mosh jetonte në një banesë të madhe me disa shërbëtar. Por dikur, gruaja u sëmur, kështu që i shoqi la 50.000 lekë për të blerë ilaçet. Pas kësaj, a i ku për në punë. Por kur gruaja u ngrit që të shkonte në farmaci, ajo nuk mund t'i gjente paratë. Tre nga punonjësit e saj ishin të dyshuarit kryesor. Guzhenieri i cili pranoi që i kishte marrë paratë, tha që ai kishte vënë paratë poshtë një libri në mënyrë që mos t'i fryente era dhe të binin në tokë. Shërbëtoria sa kaq i pa këto paratë dhe i vuri ato ndërmjet faqes së 2 dhe të 3.
kurse kopshtari që i papara të vendosur aty, vendosi që t'i vinte para ndërmjet faqes së parë dhe të dytë. Pyetja është, kush i vodhi parat? A do ju dalin 10 sekonda për ta zgjidhur këtë? Përgjigja. Kopshtari ishte ai që i kishte vjedhur parat. Pasi faqja 1 dhe 2 janë në të njëjtën anë të librit, dhe kështu ai nuk mund t'i vendoste ato ndërmjet tyre. Numri 5. Loja me monedha. Në një festë në një klub nate, dy shokë që ishin të ftuar aty filluan një diskutim. Arsyeja e diskutimit ndërmjet tyre ishte vajza e bukur, e cila ishte dhe organizuesja e festës. Të dy djemë të pëlqyen atë, por ajo nuk ishte interesuar për asnjë nga ato. Për t'i shpërqendruar djemët, vajza vendosi që t'i bënte atyre një lojë, dhe fituesi do të mund të dilte një ditë më të. Rregullat ishin të thjeshta. Ato morën disa monedha, dhe ajo që ato duhet të bënin, ishte të mbulonin të tërë tavolinën me ato. Por monedhat nuk duhet të vendoseshin njëra mbi tjetrën, ose të vendosen në cep të saj. Lojtari i parë kishte më shumë shanse për të fituar, nëse ai do të vendoste monedhën e parë saktë. Fituesi do të ishte ai që do ta mbulonte tavolinën i pari. Por duke qenë se njëri nga djemt kishte vetbesim, la shokun e tij të luante i pari. Pyetja është: çfarë strategjie duhet të zgjidhte njëri nga djemt që ta fitonte lojën? Përgjigja. Strategjia që të fitoj kjo loj është që monedha e parë të vendosej në një fiks të tavolinës. Pastaj, në çdo lëvizje tjetër, njëri do duhej që të kopjonte lëvizjet e shokut të tij. Kështu që djali i cili nuk do të kishte më hapësirë për të vendosur monedhat e tij, do të humbte. Numri 6. Dora dominante. Shikoni këtë pamje me kujdes dhe a mund ta gjeni ju se cili nga këto përdor dorën e tij të majt si dorën dominante? Përgjigja. Është kamarieri. Numri 7. Humbja e kujtesës. Stanley përsoi një aksident automobilistik dhe në spital ai humbi kujtesën e tij. Kur ai erdhi në vete, doktori i tha atij që ai kishte dy lajme. Një lajm të mirë dhe një lajm të keq. Lajmi i keq ishte se ai psoi humbjen e kujtesës, ndërsa lajmi i mirë ishte që aty do të fillonin të rikuperoheshin kujtimet. Por fatkesisht jo të gjitha. Pasi ai doli nga spitali, ai shkoi në shtëpi. Ai jetonte vetëm dhe shtëpia e tij ishte pajisur me një sistem alarmi. Por ai e kishte harruar fare atë. Kur ai hyri brenda, ai pa e ditur e aktivizoi atë dhe nuk zgjati shumë, dhe në shtëpinë e tij erdhën disa policë. I vetmi person që mund ta çaktivizonte alarmin ishte vetë ai. Por fatkesisht, aty nuk i kujtohej kodi. Mbas disa çastësh, ai gjeti një letër me një ndihmë për ta gjetur kodin e alarmit. Por në fakt, atë kod nuk mund ta zbërthente asnjë. Prandaj dhe kompania e sigurimeve dërguan një nga punëtorët e tyre më të mirë për të zgjidhur kodin. Ai e mori letrën dhe vuri re. Kodi përbëhej nga 5 shifra. Numri i parë është 3 herë më i madh se numri 5. Numri i tretë, sa kaq, është 3 numra më i vogël se numri i dytë. Kurse numri i katërt është 4 numra më i madh se numri i dytë. Nëse bëjmë mbledhjen e këtyre 3 shifte numrash, kemi 11. Dhe pyetja është, cili numër 5 shifror është i shkruar këtu për ta fikur alarmin? Mund të duket pak sa ngatruar, por a do mund ta zgjidhni ju këtë në 10 sekonda? Nëse ju duhet më tepër kohë, thjesht bëjni pauzë videos. Përgjigja. Kodi është 65292. A mundet ju ta zgjidhni këtë gjagjes? Shkruani përgjigjet tuaja poshtë te komentet. Numri 8. Shisha dhe monedha. Ju vendosni një monedhë në një shishe dhe mbyllni atë mirë me tapën e saj. Si
Si mund ta hish një monedhën prej aty, pa e thyer shishën, ose të hish një tapën e saj? A mund ta gjeni ju këtë në 10 sekonda? Përgjigja. Ju duhet që të fusni tapën në shishe duke e shtyrë atë, dhe më pas ta tutni shishen në mënyrë që monedha të jetë lirë për të dalur jashtë. Numri 9. Kutitë e ngatruara. Janë tre kuti. Kutia e parë përmban vetëm topa të kuq. Kutia e dytë përmban topa të verdhë, ndërsa kutia e tretë ka dhe topa të kuq dhe topa të verdhë. Kutitë përzihen me njëra tjetrën dhe ju lejoheni të merrni vetëm një top, vetëm në njërën prej kutive. Mbas kësaj, ju duhet të thoni se çfarë ngjyre ka në secilën kuti. Pyetja është, cilën kuti duhet të zgjidhni ju? Përgjigjen e kësaj gjegjeze do ta publikojmë në videon e radhës. Pra, shokët e mi, arritët të zgjidhni të gjitha gjegjeset e sotme? Shkruani përgjigjet tuaja poshtë te komentet. Dhe nëse pëlqyet video, bëjni like dhe share me shokët tuaj. Mos harroni të bëni subscribe për video akoma më interesante. Ne do të shihemi në videon e radhës. Deri atëherë, qëndroni në shtëpi, të sigurt dhe të shëndetshëm.